Të qepën si kur ta presim njëherë këshu në paralele dhe në kraun tjetër dhe pasaj t'i bjemi në mënyrë këshu diametrale, ajo prej pritet si kokriza orizi. Edhim në pak kos për zije dhe haje, është e mrekullueshme. Nërsa një dy thelpin hudra, t'i presim këshu si aspirinat vogla, një thelp, shumë 3-4 copa dhe ta konsumosh. Kjo rritë së tepërmi. Pa e për ty, por apo duke e për ty? Pa e për ty, por fare. Dhe ajo pasaj duke ikur, ato që të dyja lëshojnë këto kriprat e squfurit, dhe prapë këto kanë disa antibiotikë që mbrojnë organizmin nga virozat e ndryshme.